Zonja Përlaskaj, përshëndetje dhe ju falenderojmë që komunikojmë së bashku. Fillimisht shumë urime për mandatin tuaj të tretë në kuvendin e Kroacisë, ku ju përfaqësoni atje zërin e shqiptarëve prej gati 5 vitesh, që prej 2015-s. Faleminderit për urim. Pra, si që thatë dhe ju, kjo është mandati imi tretë, ku i përfaqësoj komunitetin shqiptar këtu në parlamentin e Kroacisë. Çfarë do të thot tashmë që do t'jeni dhe për një mandat tjetër, një 4 vjeçar tjetër në parlamentin e Kroacisë? Çfarë do të thot një mandat më shumë për ju? Ky mandat do të thot shumë, jo vetëm për mu personalisht, po për komunitetin shqiptar në Kroaci, i cili vepron me vite të tëra në Kroaci, dhe i cili ka dhënë një kontribut shumë të madh për shtetin Kroat, duke ia filluar nga lufta arbëtore, dhe tani me bizneset e ndryshme. Pra, na si komunitet këtu në Kroaci jemi të organizuar në një mënyrë shumë të mirë, dhe këtë kemi tregu gjatë këtyre tre mandateve ku kemi arrit të faktorizojmë komunitetin shqiptar në Kroaci. Dhe konkretisht, përse, cilat kanë qënë arritje tuaja dhe përse komunitetin shqiptar ju dha votën për këtë mandat të tretë, zonja Përnaskaj? Sa i përket arritjeve të mia si deputete në Parlamentin e Kroacisë, ka qenë avancimi i shqiptarëve, mbështetja e shumë studentëve shqiptarë cilët studiojnë këtu në Kroaci. Kemi arritë që t'i hapim tri shtëpit kulturës cilat janë pronë e komunitetit tonë. Kemi arritë të kemi një lidhje më të ngushtë mes shtetit Kroat dhe shtetit Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë Veriore. Njëjtë është faktorizimi i shqiptarëve, ku jemi bërë një faktor shumë i rëndësishëm në shoqërinë kroate. Dhe për këtë 4 vjeçar në vazhdim, cili është qëllimi juaj? Cilat janë projektet tuaja që synoni të realizoni? Për këtë 4 vjeçar në vazhdim, qëllimi im është që të vazhdojmë me punën cilën e kam filluar në lidhje me avancimin dhe promovimin e komunitetit shqiptar, të mbështes shqiptarët që të integrohen shoqërinë kroate, por edhe një herë të mos asimilohen, të jemi prapë urlidhëse mes shtetit kroat dhe shtetit Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë Veriore. Si dhe mision dhe vizioni imi është që ne të kemi mbështetje dhe të japim mbështetje shteteve tona që sa më shpejt të bëhen pjesë e bashkimit evropian siç është Kroacia. Zonja Ermina Lekaj Përlaska, ju falenderoj shumë për intervistën e drejt për drejt dhe shumë urime edhe njëherë për mandatin tuaj si deputete. Faleminderit.